Faleminderit. Sipari kam për një çështje për procedurë, siç edhe zoti Qifalia konstatoi, po dhe të gjithë këtu, ajo se çfarë zoti Majko lexoi, besoi është një ri përpilim në farë mënyre edhe i gjithë rekomandimeve të ardhur në draftin e parë, kështu që besoj do të kemi kohë për të njohur edhe në mënyrë të shkruar, në mënyrë për të pasur edhe amendamentet tona. Kjo e para? Okej. Okay. Dakor. Së dyti. Rejtja, sugjerim me rinë si doni, përsëri bazuar në atë vendimin e 2018-134. Zoti Majko nuk e lexoi, ndoshta në përmbajtjen e variantit të tij mund të jetë, por këtu nuk e shoh. Një nga çështjet kryesore të cilat u diskutuan në kohën kur drejtuesi SPAK erdhi dhe raportoi, ishte ajo e cila ka tërhequr edhe sensibilitet publik, e cila është fakti që përfaqësues të lartë politik në një seri eventesh politiko-partiake kanë lëshuar sinjale të qarta publike për të ndërhyrë në veprimtarin e SPAK-ut. Dhe po i referohem fjalimeve të kryeministit të vendit, mbajtur në Asamblenë e Partisë Socialiste, në një rast, të ministrit të drejtësisë akoma keq, të cilët në një seri daljesh publike kanë artikuluar sinjale të qarta të pastra për t'i orientuar dhe për t'i dhënë direktiva të qarta SPAK-ut se çfarë duhet të bëjë dhe çfarë nuk duhet të bëjë. Ktu folëm edhe në rastin e rezolutës së prokurorit përgjithshëm që një nga vlerat që do duhet t'ia konservojmë sistemin drejtësisë është pavarësia. Po nëse jemi të sinqertë, do duhet të pranojmë që reforma drejtësie miratuar në 2016 me 140 vota e me shumë ornamente të tjera politike, një nga problemet ose një nga çështjet që pretendoi ta zgjidhte ishte distancimi dhe largimi përfundimtar i politikës nga drejtësia. Ato ndërhyrje publike, ato dalje publike të kryeministrit, të ministrit të drejtësisë për çështje konkrete, për të injektuar jo vetëm në publik, por edhe në radhët e SPAK-ut, faktin që qeveria, pushteti, është ai që monitoron sistemin e drejtësisë, rënon në mënyrë absolute dhe ka rënuar në farë mënyrë, e ka arritur, me sa duket, suksesit, besimin e njerëzve tek drejtësia, ose që ishte SPAK-u. Dhe gjithë e dim këtu, që institucionet pavarur, si që janë ato të drejtësisë, e marrin identitetin e tyre dhe pavarësinë e tyre pikërisht nga besimi i publikut që ato veprojnë në mënyrë të pavarur pa ndërhyrje politike. Dhe që është rreptësisht si një standard moral apo moral, të paktën deri tani, që eksponentët e politikës kursesi nuk duhet të artikulojnë asgjë në publik dhe jo vetëm në publik rreth temave që përkasin drejtësisë. Kryeministri i vendit, ministri i drejtësisë e kanë bërë këtë pa asnjë lloj skrupuli. A kjo është fjala më e varfër që mund të përdor. Tani na del në detyrë. Ne dimë që jemi eksponent politik, funksionar politik, por jemi edhe antar të Komisionit të Ligjeve. Dhe përballë marrëdhënies që ky parlament do duhet të krijojë me sistemin e drejtësisë, posaçërisht me drejtsinë e re, me SPAK-un, do duhet të jemi ne jo vetëm të vetë frenuar, por të tregojmë realisht dhe ta përmbushim ne të parët atë që është një nga kërkesat e sistemit reformës drejtësi. Të heqim çfarë do lloj sinjali, qoftë edhe të vakët, të ndërhyrjes politike në drejtësi. E para, dhe e dyta, të kërkojmë të merren masat që për çështje të tilla, për ndërhyrje të tilla që pushteti bën, që qeveria bën, që kryeministri bën, që ministri i drejtësisë bën, vend e pa vend, që rënojnë pikërisht besimin e publikut dhe krijojnë tek publiku varësinë psikologjike të drejtësisë nga qeveria, ne do duhet marrim masat. E pra, në këtë rezolutë që zoti Majko lexoi,
dhe që ju e thatë që do të pasurohet, së pari, kjo temë e debatit do duhet pasurohet. U diskutua, nuk e diskutuat ju, e diskutuam ne. Dhe së dyti, do duhet edhe të përpilohen dhe rekomandimet për kacën. E me qëra fjala, për të ekonomizuar edhe veprimtarin e komisionit, edhe ne kemi disa rekomandime bazuar tek varianti fillestar. E ndoqa me kujdes, po, me shpejtësinë e leximit të zotit Majko nuk është, s'jam shumë i sigurt nëse janë përfshirë apo jo, unë po e lexoj, ne nëse do të veprojmë si edhe në rastin e prokurorit përgjithshëm, do t'i depozitojmë në mënyrë që ato edhe të përfshihen. Pak janë, po besoj që janë të duhurat, duke qenë proporcionale me situatën faktike. Në njërin nga rekomandimet versionit parë, thuhej gjashta, të rivlerësohet rritja e rolit aktiv të prokurorit në hetimin paraprak në funksion të shtimit hetimeve të filluara kryesisht nga vetë organi prokurorisë. Shtesa që do donin të bënë dhe besoj është e mundshme, është kjo. Duke vlerësuar me seriozitet denoncimet publike dhe mediatike për vepra penale në kompetencë të SPAK. Në kjo është një nga çështjet më delikate, që shpesh herë ka vendosur edhe drejtësin në situatë sikleti, por është dhe një hapësirë që dhe politika të abuzoj. Shumë denoncime publike, shumë denoncime mediatike, bëhen gjithmonë çështje të rendit të ditës së politikës. E duke qenë të tilla, tërheqin edhe interes publik. Do duhet, siç edhe ligji e parashikon, që SPAK-u, në fakt edhe prokuroria e përgjithshme, brenda atyre parashikimeve ligjore që çdo njoftim publik për dyshime të veprave penale të fillojë procedimin përkatës. Do të ishte kjo mënyra më e mirë, së pari, që organet e drejtësisë të mos ndodheshin nën presionin e politikës, dhe së dyti, politikat mos kishte mundësi të abuzonte. Është kjo mënyra më e mirë. Çdo njoftim publik, siç edhe ligji parashikon, kodi procedurës penale parashikon, që ka dyshime se ka një vepër penale, do duhet më njëherë për të mbyllë gojën politikës që ajo të mos filloj të abuzoj, filloj më njëherë procedimet penale. Dhe kjo do duhet ishte një pjesë e rekomandimeve. Së dyti, si pas renditjes së versionit fillestar, ne mendojmë që të shtohet pas rekomandimit 9, një rekomandim me numër 10, me këtë përmbajtje. Të angazhohet në hetimin me përparësi të burimeve financiare të kompanive që po zhvillojnë projekte me vlera shumë të larta, veçanërisht projekte në industrinë e ndërtimit. Po, ky vend, ku jetojmë gjithë, bie poshtë e më poshtë për sa i përket renditjes së vlerësimit që institucionet ndërkombëtare bëjnë lidhur me pastrimin e parave. Jemi në listë të ngrihe, me këtë ritëm të ndërtimeve, do shkojmë në pjesën e zezë të kësaj liste, sepse është tash më e qartë që pastrimi i parave është gangrena, ndër gangrenat më të mëdha që ky vend ka. E për këtë arsye, do duhet, si një sensibilitet politik dhe institucional tashmë, t'ia përcjellim SPAK-ut, sepse jo vetëm pastrimi i parave, por pastrimi i parave i ngritur në piedestal, që do të thotë kryer nga krimi i organizuar, besoj që është një gjendje faktike tashmë. Dhe kjo është një lënd, është një brumë që do duhet të trajtohet nga SPAK. Së treti, mbas rekomandimit 16 të versionit parë, 16 e kam, versioni parë, e pretendojmë që të shtohen, besojmë, edhe që janë të duhurat, të shtohen edhe 4 rekomandime me këtë përmbajtje. Pari është si vijon, të angazhohet, gjithmonë SPAK-u, të angazhohet
në hetimin me përparësi të të ashtu quajturve ligje speciale në të cilat janë përcaktuar emrat e kompanive fituese të projekteve publike. Ani dhe ky është një fenomen, për fat të keq, është përfshirë dhe ky kuvend. Gjithmonë më tepër shtohen praktikat që nga qeveria vijnë ligje speciale me emra subjektesh konkret të cilët vjelin përfitime për këtyre ligjeve speciale. Kujtoj këtu edhe për faktin se jemi antar të Komisionit të Ligjeve që praktika e ligjeve speciale tashmë është edhe e ndëshkuar nga gjykata kushtetuese në disa raste sepse i ka rrëzuar. Ndërkohë, iniciativa e qeverisë vazhdon dhe parlamenti vazhdon dhe timinatoj. Dhe në mënyrë sistematike, të gjitha ligjet speciale kanë përfunduar në praktikat masive korrupsioni. E për këtë arsye, është e duhur, besojmë ne, që spaku ta ketë si prioritet. Tjetri, të përmbyll në një kohë sa më të shpejtë, dhe besoj këtu jemi treguar edhe të kujdesëm përse përket gjuhës, pra, të përmbyll në një kohë sa më të shpejtë hetimet për disa nga çështjet më të përfolura në opinionin publik, siç janë inceneratorët, çështja Beketi, koncesionet në shëndetësi, respektivisht kontrolli shëndetësor bazë ose check-up-i, hemodializa, laboratorët dhe sterilizimi instrumenteve kirurgjikale. Për secilin prej këtyre praktikave korruptive, nga ana jonë janë depozituar, jo vetëm nga ana jonë, për qenë korrekt, janë depozituar prej kohësh, po bëjmë vite, kallëzime penale pranë SPAK. Ka kaluar një kohë relativisht dhe gjatë, po thuajse afër afateve maksimale të hetimit, çështjet janë me sensibilitet publik, për këto çështje janë angazhuar edhe instrumentat të tjerë parlamentarë, si që janë dhe komisionet hetimore parlamentare, e për këtë arsye është e nevojshme, është e domosdoshme, gjithmonë, një, për të ruajtur integritetin dhe autoritetin e spakut, dhe nga ana tjetër, që të mos shëndrohen këto në hapsira për të abuzuar dhe për të krijuar marrëdhënie varësie apo presioni me spakun, që të ketë një përgjigje sa më të shpejtë. Përgjigja e shpejtë, gjithmonë brenda fateve, sipas rregullave procedurale, është përgjigja më e mirë ndaj të gjitha pretendimeve që ne kemi pasur. Dhe lidhur me përmbushjen e këtij rekomandimi, të raportojnë kuvend brenda 3 muajve. Tjetër rekomandim, të hetojnë me përgjegjësi të gjitha kallëzimet penale të bëra për veprat penale që prekin zgjedhjet e lira. Lidhur me përmbushjen e këtij rekomandimi, të raportojnë kuvend brenda 3 muajve. Tani kemi zhbërë këtë kuvend 2 vite më parë edhe një reformë zgjedhore brenda të cilës parashikohej që institucionet e zbatimit të ligjit, përkatësisht prokuroria, po dhe spaku, kishin detyra shtes. Relevanca këtyre çështjeve është akoma edhe më e madhe, që të jepte në një kohë sa më të shpejt përgjigje për të gjitha pretendimet. E tash më dihet fare mirë që të paktën për zgjedhjet 25 prillit nga ana jonë janë depozituar mbi 180 kallëzime penale. Mbi 50 prej tyre janë të depozituara në SPAK. Ka kaluar një vit. Po fillojmë avash-avash për të rishikuar përsëri kodin zgjedhor dhe legjislacionin përkatës, do duhet të kishte një përgjigje. Se ç'është bër dhe ku ka qenë masa e këtyre, masa e ndërhyrjes e këtyre veprimeve antiligjore të kallëzuara prej nesh në SPAK. E fundit, në fakt ishte ajo, ishte e para, e që rikthehem përsëri. Pengimit të ndërhyrjeve politike nga pushtetarë, nga kryeministri, ministri i brendshëm dhe pata përshtypjen që nuk i shpëtoi këtij tundimi ja zoti Majko në përpilimin e rekomandimeve. Do duhet për ta parë në mënyrë të sinqertë, sa kohë që këtu të gjithë ne përgjërohemi që do duhet pavarësia, s'do duhet ketë ndërhyrje, do të ketë distancim i politikës nga drejtësia, do duhet ta shohim realitetin siç është dhe të adresojmë edhe rekomandime.
E propozoj që të ketë një rekomandim të tillë. Të marrë masa për të mbrojtur pavarësinë dhe paanshmërinë e prokurorëve dhe hetuesve në punën e saj, në fakt oficerëve të policisë gjyqësore. Duke dënuar me forcë çdo ndërhyrje të palishme, siç ishte rasti i thirrjeve për hetime nga ana e kryeministit Edi Rama dhe ministrit Ulsi Manja. Unë e di që drejtësia nuk ka gojë të flasë e të bëjë replikë me politikën. E ka të ndaluar për deontologji, po doni ju, po po doni edhe se vetë ligji ja ndalon, por në situatat të tila, të pak të një herë në vitë, kur ata vinë raportojnë, t'jemi ne që t'ja krijojmë këtë mundësi. Që për çështje të tila, sa e që goditen drejt për drejt, sa e që dikush do t'ju, do t'i udhëzoj mënyrën se si ta kryejnë detyrën, ata të kenë të paktën të drejtën që publikisht, mediatikisht, në përmjet edhe instancave të marrëdhënies me publikun apo edhe me mediat, siç edhe legislacioni i ka, të bëjnë reagime të tillë. Do të hiqte çfarë të fundit, do të hiqte çfarë do lloj pështjellimi që do t'i shqetësonte punën e tyre. Nëse do të përgjigjen, unë besoj që do t'i dalin për zot punës. Nëse nuk përgjigjen, rreziku është i madh. Në publik do të krijohet më një herë impresioni, përshtypja që po presioni të bërë nga kryeministri, ministri i drejtësisë e bëri efektin. Ata s'përgjigjen, ata nuk veprojnë, ata heshtin dhe këtu bie e gjithë ngrihina e sistemit të drejtësisë. Për këtë arsye, ne besojmë që duhet të jetë edhe ky rekomandim. Ju faleminderit.